Bashkimi Europian e ndihmoi Kosovën të çlirohej nga një regjim barbar, por gjatë këtij regjimi, ata lëviznin lirish në Europë, ndërsa tani janë pengi i çliruesit. Kështu u shpreh kryeministri Edi Rama të mërkurën gjatë fjalës së tij në forumin European Albak me temë zhimi gjeopolitik i BE-s. Rama tha se realiteti gjeografik në Bashkimin Europian nuk trajtohet në mënyrën e duhur. Kosova. Kosova u çlirua nga fuqit e mëdha, fuqit demokratike nga një regjim barbar. Përpaqejeni. Nën regjimin barbar, ata mund të lëviznin lirisht nëpër Evropë. Me çlirimtarët, ata janë peng, nuk mund të lëvizin lirisht. Kështu që gjyshrit e fëmijëve që kanë lindur në Kosovën e lirë dhe që tashmë janë në mos madhore, mund të shkonin në Gjermani, të dilin në Austri, edhe të punonin. Fëmijët nuk mund të lëvizin, sepse nuk ka liberalizim të vizave për Kosovën. Pra, që është ky zgjim geopolitik? Kur ke Ballkanin Perëndimor aty në zemër të Europës dhe ke Bashkimin Europian me aq sa di unë realitetin e vetëm gjeografik në historinë e hartave me një kufi të jashtëm dhe me një kufi të brendshëm, sepse për të hyrë në Ballkanin Perëndimor duhet të hysh së pari në Bashkimin Europian, nuk mund të hysh në asnjë prej vendeve të Ballkanit pa kaluar së pari në Bashkimin Europian. Kështu që ky realitet gjeografik nuk trajtohet në mënyrën e duhur politikisht. Dhe ndërkohë që ka pasur liberalizim të vizave për 10 miliona njerëz, për shembull Ukrainën, Gjeorgjin, më pak se 2 milion njerëz mbahen peng aty në zemër të Europës. Në nga anë tjetër, ka tensione, Mitrovica, jo Mitrovica, dhe kur vjen fjala për të mbështetur suksesin e dialogut, askush nuk mendon, jepuni këtyre njerëz të lirinë të lëvizin. Dhe thojuni, jeni të lirë tashmë të lëvizni, por në të njëjtën kohë, le të ketë më shumë dialog konstruktiv. Së dyti, shihni çfarë ndodh me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Nuk doja të kthehesha kësaj gjëje sepse mendova që ka përfunduar, por le të kthehem për hir të diskutimit. Një vend i NATO-s, Bullgaria, në mes në një lufte që merr peng dy vende të tjera të NATO-s. Për çfarë? History issues. And the European Union për disa çështje historike dhe Bashkimi Europian shndrohet në një katedër e pa fuqishme shtetesh.